Në shkollat 9 vjeçare do të nisë programi për kontrollet e zbulimit të skoliozës. Mjekët e shkollave do të angazhohen për të kontrolluar të gjithë nxënësit nga mosha 6 deri në 14 vjeç. Kryeministri Edi Rama së bashku me ministrin e Shëndetësisë Albano Kociu u ndalën në shkollën Mihal Gramino, ku vetë stafi mjekësor shpjegoi se si do të procedohet për kontrollet e nxënësve. Shërbimi që ne ofrojmë çdo një ditë më së parë, kontrolli dhe testimi i fëmijëve për smundjet infektive, dhënia në raste të traumave, ne jemi prezent, kontrolli i kartelave vaksinimi. Ministri Kociu shpjegoi se edhe mësuesit e edukimit fizik do të trajnohen për të kuptuar nëse fëmijët mund të kenë deformime të kockave. Duke bashkëpunuar për të trajnuar 200 mësues fizikulture, të cilët do të kenë mundësi që nëpërmjet vlerësimeve që i bëjnë nxënësve, të evidentojnë kush janë ata fëmijë të cilët kanë nevojë për ndërhyrje më specializuar pastaj. Ndërkohë do të vijojë edhe tradita e kontrolleve vjetore dentare në shkolla. Depistohen, shikohen, evidentohen gjithë problemet që ka fëmija, lajmërohet prindri, jepet një kartet, firmoset nga prindri dhe pastaj vjen fëmija me këtë udhëzim që ne e japim, të firmoset nga prindri dhe vazhdojnë procedurën. Gjatë takimit, kreu i qeverisë vijoi dhe me batuta me nxënësit. Në total, në shkollat publike janë 400 mjek dhe infermier të kujdesen për shëndetin e fëmijëve.